Këmë thej kja e tërë hanë shka thoshë, në këse se s'dishtë, në thejmë i që këqyrë, në atim ku marak me këqyrë. Edhe pëse se kërë në veshë, i që këqyrë në luha e po. Shka po të me thonë të reagimi e këqyrë kja? Edhe... A kënë qyrë dhe rëvkje të lokin. Su sakon. Po? Era me t'i po shpirë që t'ali dushë 5 djarë dhe ka pa qeni shqitorë aty. E unë shkesh në rrish në meton, e jam është në Galipoliton, e jam i flatë tjere 5 dinore dhe jam kom porët në Gjugoslavishtë. E dhe më pëse i ke shumë mua, di, e që t'in kosti ka, që t'a t'i unë. E më është në Galipoliton, e haj shumë bashkë aty edhe, e thonë, se ki shumë i lohë tani, di, e i flatë her 5 dinore, her 10 dhe janë 20. A i mi këthej këdhe a 5-6 dinore dhe për i tonë kënë e ashtë. Nga unër bashkë. Edhe, për thonë për Serefki, a dhe tha? Për e ki ka pasë. Tha, shka ki të kryjnë, a i në pensionë për ati. Tha, gjumën e kom. Tha, shë dhe në kom gjumën, tha, kom për ty së pa mirë në veshë. Ra, me t'i po është bëhe, tha, shkyrë për joj. Tha, shë për matematikë. Tha, edhe ta më një, tha, këgja vërdë, zhjo, pa të shohë për matematika, di. Si mi këthejki ka 5-6 dinore, ka 5-6 mi këthejki dhe edhe për i tonë ka mi t'ki mu pa porsë. E për thom një ditë, tha, për sërëvge, atë dhe arme më kanë du, tha, shtetë, që ka për njeri me shkodë. Tha, për kone ki i fjollën. Tha, për mësuse, të mësuse ato nuk i qeshë në bashkë një atë me shkodë. A se të tjena? Shumë. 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 Matematike në kryu. Shumë. Biologi. Shumë. Lidhje s'ko. Shumë. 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 E, një me një edhe me po shkodhme që kjerë një profesionë, dhe të arre të pidike. Po, rambeti po shpirti, e ngujë që në kishë në qefë këpak me zjerë fjollë. E mësër e kisa e kishë gjumë në ajë. E ju të ashtë kemi qefë këpak me në fuhën. Edhe pëse së në mirë më i veshë, me ngujë të fuhën ka një ka një të. E me në ngujë së më këpak, se kemi një vojë. Njesër në shumë shëqyrë nuk pas ka shumë të rikë, këtë kukën të punë sinetë të martu. Thonë shëqyrë, po, me mujtë bëni me thonën, valo a jemi konë të gjaviti, ka fulë për Bajrami, jo se kur është pa fulë i tarë, po ka fulë, mija më ka lënë të rëmë. Dojë që një farbjole, valo a kina o shako me mame. Se ma veti edhe lofi ka ndalit. Po në lafë, lofi me kje, a ma veti, për të thonë jërë njënë i ndoshëm, të shajtë për në pak të lakë, ka për të thonë më abet. Të shajtë sërë njënë i takë, ta jo, ta për nuk i ki keqa. Se, ta një me ndoshëm, ta nuk ka më abet. Ndoshëm, ta ka lofe, me kjesh, me kujnë. Edhe sonë të, është edhe më smje që lukë shë pak, me kjesh, me kujnë. Po, me ndo pak në atë, me ndo pak në atë, edhe ka pak, lafe ka pak më abet. Po që kemi qemi një, ma dole të volit. Dhe si e potë është në shku da, për të volit. Dhe ka posë njënë një gjore, dhe shku dhe një të këtë gjithë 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 gjithë. Tu është me go, tu. Dhe po si posë mjëllë të vazhë, dhe pak grytë, pak kalamoj. Edhe e thetë grusë më nga qitë dikë. Ja e gruja e gujnë, po që të të shkom mjëllë bëllë, e mërë ja nga qëtë gjashtat të trenat kalamoj, të ta dytit për mjë. Edhe kur vinë shkë, ata pa mori ta më seshtin e dyrën ma fel se dinin kalamojt. Edhe nga, seshtin e dyrën ma fel e grytë ke dhe qëta është mirë ke. Si ke më seshtin e dyrën, atë se dy kur dolin kalamojt ketën aty me nuk nga dalë mirë të ku. Mirë, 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 mirë. Bajram, ka po pa të që s'po t'gatë. Ese. Po pa e taj? Po. Je që me në vijat e gjithë. Po kam ka njërë, po. Një gjirë, po.
Ngoj, kaj pyte, a e zoti, ta e ruta, po mje ke lignë. Po mje ta ke lignë, po harë bon, si për kinoqë. A që mi njërë soja që ka mërë ruta. Dhe si për thëtë baba, sa për mish njënë e djallit, një të kom, po për në razonë se e lidi, për jepa. Pa që me me ta, për të adha unë e djallit, ta një të kom, për njënë. E baba, më qënë kom, sa. Po, ma që shove, që duke kjo këndu, harë tha unë, po jam një gjiro, dhe duke baba, po të hesa, po shko pas e me thëtë. Dhe që të mi smut ju dhe qojnë atë një. Batalëm ka po, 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 po. Pa në në kushtë të në rena kemë që kua dhera, po. Jo. Ju të borë një shëllune. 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 Ju të borë një I thot shumë duke të ikshpason që të kohen e ronë nuk e të mdojnë bashkëfarë. Vetë që ka ka të zëmbua. Pajtë kopirë. Dhe jemë e kishpason, po në pitu dha gote halkë dhe zbëtu dha ty që të kam të temë. Po e lasë bëtu dha. Po në pitu të halkë dhe jo ty, më që nuk të ty. Por ditë për me të halkë për në mosë. Bora mas mazik, da se ne...